Amo, kurr nuk kam pranu që dikush me ma krahasu mu Hashim Thaçin me Vuçiqin, që dikush, dikush me mendu që Hashim Thaçi është tradhtar, që dikush me mendu që Hashim Thaçi po dojka me shit Kosovën, gjoja se Kosova është tepsi e flis, edhe ky veç pe qitka në krye pe shetka, qysh dojnë, qito teori unë i kundërshtoj. Dhe, kurr nuk mundet me mbind dikush që mas Ibrahim Rugovës, në politike ndërkombëtare, ka njeri që mund me përfaqësu Kosovën ma meçum, e ma mirë, e ma burrnisht, e ma dinjitetshëm se Hashim Thaçi. Hashim Thaçi mu personalisht më ka bo shumë të këqija. Aktakuzën e kam prej Hashim Thaçit. Do me thonë, kurthën që ma kanë bo me viza e kam dhuratë prej Aleksandër Lumezit edhe Hashim Thaçit. Policin që mi kanë qu në shpi e më kanë arrestu i kam dhuratë prej Hashim Thaçit e prej Aleksandër Lumezit. Amo nuk më i more burrë, unë këto sene që i kam private të mijat, unë ja tham private, unë jam ekstrem tolerant, unë.